Lediana, tani më kam e mira fanca që e mbështesin dhe e duan pa mas. Bukurusha shqiptare shpesh herë poston foto dhe video nga Instagramet e saj, dhe ndonjëherë edhe komunikon me fancat e saj. Bëni like videon dhe mos harroni të klikoni në butonin subscribe që të postoj sa më shumë video nga showbiz shqiptar. Prej kohësh programi për puthën ka përfunduar, ndërsa Lediana ka marrë kohë për të reflektuar me atë se çfarë ka ndodhur në aventurën e bukur në përputhën. Gjatë një bashkëbisedimi me ndjekësit, njëri e pyet: si u ndjeve kur pe gjithë ata njerëz që tërësnin Lediana? Një përgjigje e bukur dhe kashepike, nuk ishte se të mungonte nga një njeriz Lediana. Shumë e lumtur, ju dua të gjithëve me zemër, duke u drejtuar me qindra mira fanca të Prishtinës.